Në një kohë që shumë qytetarë nuk kanë ujë në banesat e tyre, ujë që ata paguajnë në faturat e UKT-s shpërdorohet rrugëve. Prej disa ditësh ujë i pishëm nuk shkon në çezma, por derdhet këtu, rrugës Minela Karajani, duke krijuar një situatë as pak normale. Banorët kërkojnë nga bashkia marrjen e masave, pasi nga plasja e tubacioneve kanë mbetur pa ujë në shtëpitë e tyre. Po shpërdoret pa kujdesje bashkisës kjo. Sa ditë ka që është kështu? Po ka po janë 7 orë po një. Dhe ne mbrëmë kemi qa pa ujë, kemi ngel pa ujë. Ujti ka nëj 3-4 ditë që vetë rrjedh. Vetëm rrjedh? Vetëm rrjedh. E ka prish, e ka nëhap bashkia gjithë të herë. Po, s'pa e regullin, kështu e lejnë, si që nisin, ashtu i lejnë. Për shumë, veshë atletet bardha në këtë rrugë, nuk dhëtë me qesës, me qizme, s'ka si me kalu. Po, sigurisht që duhet regulluar. Ujësillës kanalizimeve në këtë rrugë ka kryer punime para disa muajsh, por jeti ujësillësit nuk është vendosur si që duhet. Çka tregon edhe njëherë se bashkia e drejtuar nga Erion Veliaj thjesht bën punime fasad. Situata bëhet edhe më e rëndë pasi uji i pishëm bashkohet me ujrat e zeza që në temperaturat aktuale të kryeqytetit kthehen në vatër infeksionesh.